Edhe sidomos edhe e kam shumë sikletin e orës, nuk e di sa është Po ora. fiks, Ha? Po, unë okej, thash, unë edhe mund t'i heq të karficat me fustanin, por me vërte, Jam bërë gjithë çokoladë, gjithë make-up, gjithë andej, gjithë në fundi se ti. Me një sy shkurt Po të bët kam. gati juve. Me një sy. Mos na nxjerrin kështu edhe. I thash, s'do të ri kështu e bardhë të mos. Unë pres e do. Unë pres. Okej. E din dorë puna e mia. Baj, mi fi do atëherë për fjalën. Faleminderit. Ej, mos ishte shaka se s'po dalin tjerët. Tani bëni E hajgare, pe po kur më Shifën. Po, qa po, ata? Ti më let të dytën me të tjetën dhe thash, ulu, se. Ua, qa do me thënë. Unë jam e para, kush e bëri dyta? Sasa. Sasa, Po, që ishte aty, Sasa, kupton, po, Pastaj u. ti, i ti e tretë. A, sa tre. Sa u vonuam ne bashkë si mbas teje? Gjysore i bëm? Pa, se më shumë, jo, prit, shof, më shumë u kishim mbaruar vonuam më me atë, shpejt. po, se. Sa kohë ke zgjat një make-up më të gjatë që ke bërë? Sa zgjat? Ato kështu tanto, costruito, 3 orë. Ja, s'është e mundur. 3 orë? Po çfarë e ke bërë? 3 orë, për shembull, Apo duke bërë mua vet? Jo, underpainting, kupton, më se ato make-upet e konstruuara, po i thoj edhe Jo, shkurte, jo si Kim konstruuara në Kardashian, senso- me contouring, me A, e, e, tjera, me ato. cut 3 crease. orë ato? Po. Se vetëm të bësh cut crease-in, e Po, di, disa orë shoq. merë, e ke parasysh atë që Ju ma e presin e kështu me Si, se prerë, po. Pum, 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 pum. Jo, është kështu thjesht, po. Po. Se mbaret edhe nga syri, kupton? Për shembull, unë mund ta bëj cut crease pa bërë cut crease Po, edhe ma ose bën e syri. Po kur do të ndërtosh një farë lloj Dikush që e ka syri, të kështu. po, Unë e kam ashtu. Nuk e kam të ndërtuar. po. Kupton? Po prap del njësoj, kupton, e bën xixa, e pe kur thash, ja, për shembull Kur ja bëj duket. kështu Po. duket, kur ja rri kështu, no. 3 orë një make-up. Në ne Po edhe make-upet e nuseve 2 orë, 2 orë e gjysmë marrin. Do të thënë këto që Po kemi them bërë ne kur komplet. kemi futur, nuk është është shumë e shpejtë. Nuk e di Se them. janë të ardhur klipa. Nuk e di. Wow. Sa, një orë. Një orë pa i mend, edhe make-upet e tjera që kam bërë më para. Aq një orë. Konstruitu, për mua ishte shumë konstruitu ajo. Kur, të hënën? Më pëlqeu, do më thënë, vetja më pëlqeu shumë, e di se dukesha si filtrat e Snapit. Do më thënë, ashtu si doja të dukesha pa filtr. Po. Pero, aq një orë, duroj.